Teorisa lokale varet po ashtu edhe në bazë të bashkëpunimit me nivelin qendror. Si po, keni bashkëpunimin në nivelin qendror, keni pasur akuzën drejtim të qeverisë sa përket ndarje buxhetore? Po shikoni, aty në këtë rast, një hapësinë shumë e madhe për bashkëpunim me qeverisë qendrore dhe lokale ekziston edhe është e pashfrytzuar sa duhet. Shfrytëzimi i kësaj hapësine për qeverisje, për bashkëpunim, kishte ndikuar pozitivisht në përmirësim të performancës edhe qeverisë qendrore edhe të asaj lokale. Nuk mund të krenohemi që kemi pasur një bashkëpunim shumë të mirë, për shkak se kemi një situatë ku me ministrat nuk kemi qasje, nuk mund të bisedojmë me ta, nuk mund të komunikojmë me ta. As telefonat nuk na përgjigj, nuk i hapin telefonat, nuk kthejnë emaila. Kur vjen puna me kontaktu me staf të ministrisë, zakonisht kontaktojmë me një nivel më të ulët, drejtor të departamentit ose më poshtë. E kjo është një çështje interesante e tyre si duket kryetarët e komunave, cilët janë zgjedhur direkt me qytetarëve për i duken të paraqitshëm edhe të vëgjël. Apo e bëjnë vetëm me kryetarët e komunave që udhëhiqen nga partitë të opozitës në këtë rast, apo edhe me ata të vetëvendosjes? Shikoni, unë jam antar i bordit të udhëheqës të AKK-s, asociacionit të komunave. Dhe më mirë thonë se me gjitha komunat e kanë një çështje shumë restriktive. Me ato komunat të cilat udhëhiqen nga kryetarët e vetëvendosjes, qasen e kanë pak më ndryshe. Këto e kemi pa të ndamet buxhetore. Komunat që udhëhiqen... E qëllimshme kjo? Po shikoni, unë kisha me thonë që është një mungesë e profesionalizmit edhe mungesë esencit me kuptu sa rëndësishme është që komunat me trajtu të barabarta. E kemi pas 4 komuna që i përbajnë 12% të numrit përgjithshëm popullsisë, ku i kanë marrë 60% të investimeve kapitale në për komuna. Nuk po duam të thonë se është e qëllimshme se s'kam argumente, po po them që është mungesë profesionalizmi, mungesë vizioni, edhe mungesë performance që pasojat shkojnë nëpër ato komuna të mëdha. Për shembull, për mua është e palogjikshme që një komunë e vogël si Shtimja më marr mjete më shumë se sa një komunë e madhe si Prishtina ose si Prizreni. Definitivisht është mungesë profesionalizmi, edhe mungesë vizioni, edhe pastaj vin pasojat që ndërlidhen ma të qeverisin jo të mirë që përpën qeveria qëndrore edhe problemet që pastaj përshkaktuar. Klasën tani për projektet që keni premtuar, por edhe ato që si keni realizuar, zotit Totaj, ku mbet